Mazhoranca shtyn në Komisionin e Ligjeve shqyrtimin për ngritjen e Komisionit Hetimor në momentin kur opozita nuk ishte e pranishëm. Kryetari i Komisionit Ilir Usmajli ka shtyrë shqyrtimin e tij, duke pretenduar se nuk ishte rënë dakord në konferencën e kryetarëve për përcaktimin e përbërjes kryetarit apo dhe kush do të ketë shumicën e këtij komisioni. Menjëherë pas mbledhjes së Komisionit Hetimor, deputeti socialist Fatmir Xhafaj ka theksuar se me shtyrjen e shqyrtimit, Mazhoranca po dëshmon çdo ditë se nuk është e interesuar për hetimin e zgjedhjeve të qeshorit. Sipas Xhafajt, kryetari sipas ligjit i takon opozitës, ndërsa shumica me rekomandimit e Parlamentit Evropian i takon sërish opozitës. Çdo ditë që kalon nuk bën gjë tjetër veçse tregon frikën e kësaj qeverie, frikën e kryeministrit, frikën e kryetares së kuvendit nga transparenca e zgjedhjeve dhe nevoja që ata kanë për të mos e bërë këtë transparencë në funksion të manipulimit të zgjedhjeve të ardhshme, qofshin këto zgjedhje të përgjithshme apo zgjedhje vendore. Për sa i përket gjithë kësaj stisje procedurale, këtu ka një merit, vazhdon të ketë meritën e shkeljes së procedurave zonja Topalli, për shkak sepse nuk ka qenë fare nevojshme për ta kaluar në Komisionin e Ligjeve, siç tregoi dhe vetë kjo praktik, sepse këta duan të ndërtojnë diçka, por nuk dinë si ta ndërtojnë ose e ndërtojnë në mënyrë të dhunshme, saqë edhe thelbi i qëllimit të keq dërshon shpejt në pa. Edhe kjo procedurë që u ndoi, heqja nga rendi ditës së projektligjit, së projekt vendimit, tregon pikërisht që qëllimi nuk është shqyrtimi i këtij projekti, po përpjekja për ta vonuar atë sa më shumë për dhënë për atë përgjigje që dihej. Ata nuk dëshrojnë dhe nuk duan ta ngrenë këtë komision. Duke u ndalur edhe në konsensusin e rënë në konferencën e kryetarëve që kryetari të ketë 3 vota në komision, Xhafaj tha se opozita është e gatshme t'i lërë Mazhorancës shumicën. Kryetari i minorancës, i përfaqësuesi i opozitës të ketë 3 vota. Ky është një opsion më i pranueshëm. Ne sollëm kështu. Është palët, prandaj ka negocim. Ne sollëm një opsion në këtë mënyrë. Palët mund thoshin shumë mirë, kemi këto dy opsione, hajde të diskutojmë dhe vendosim këtë dhe mbaron dhe gjithë kjo histori. S'kish nevojë për kaq. Megjithatë, për ne është e pranueshme dhe kjo. Nuk ka asnjë problem, ne jemi të gatshëm që ta pranojmë këtë opsion të dytë. Po meqense e do me letër dhe e do në mënyrë zyrtare, patjetër do t'ia çojmë zonjës edhe në mënyrë zyrtare. Ndërsa për sa i përket objektit të hetimit, deputeti socialist theksoi se kjo është e bazuar vetëm në pikën 3 të nenit 119 që ka të bëjë me materialet zgjedhore, ndërsa theksonte se ky komision do të jetë vetëm hetimor dhe jo të kthehet në një magazin të fletëve dhe materialeve zgjedhore të qershorit 2009. Neni 178 është marrëdhënia e komisionit qendror të zgjedhjeve me dokumentacionin. Ne nuk po kërkojmë të ngrem një komision për magazinim, ne po kërkojmë të ngrem një komision për hetim. Ajo që ngatron zonja Topalli dhe të gjithë kolegët e saj është ngatrojnë komisionin e magazinimit dhe çmagazinimit me komisionin e hetimit. Ka diferencë në kushtetut dhe në ligj. Mazhoranca dhe opozita kanë vijuar për plasjen për ngritjen e Komisionit Hetimor për zgjedhjet e qershorit 2009. Opozita në konferencën e kryetarëve të SOHN-s ka kërkuar votim këtë të jetën në parlament për ngritjen e komisionit, ndërsa Mazhoranca ka theksuar se pa përcaktimin e numrave shumicës dhe antarëve nuk mund të votohet ngritja e Komisionit Hetimor. Për këtë Mazhoranca ka rekomanduar datën 23 dhjetor për votimin e ngritjes së Komisionit Hetimor.